Mirëqenë në studio Tirana pret sot sekretarin e jashtëm të Britanisë së Madhe David Cameron. Gjatë qëndrimit të tij Cameron do të ketë takime me presidentin, me kryeministrin dhe ministrin e jashtëm. Po cilat janë çështjet që do të diskutohen në këto takime? Kam Eksula Sheo në këtë lidhje të drejtpërdrejtë për të na zbardhur diçka më shumë nga agjenda, por edhe çështjet që do të trajtojë në Tiranë David Cameron. Eksula, përshëndetje. Përshëndes edhe unë Esmeralda, si që the edhe ti, sekretari i jashtëm i Britanisë së Madhe David Cameron pritet që të mbri ditën e sotme rreth orës 11:30 në aeroportin Nën Tereza, aty ku pritet që të pritet nga ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani, me cilin do të zhvilloj takimin e parë, ndërkohë më pas do t'i drejtohet kryeministrisë vendit ku ne ndodhemi aktualisht për të zhvilluar një takim kok më kok me kryeministrin Rama. Më pas, të dy së bashku do të kenë edhe një dalje për media për të dhënë mesazhe të cilat kanë diskutuar, por edhe mbi vizitën zyrtare të Cameron në Shqipëri. Më pas, David Cameron do të ketë edhe takimin e tretë politik dhe të fundit në orën 14:30 minuta me presidentin Bajram Begaj në institucionin e presidentës së Republikës. Në fakt, pritet që disa të jenë çështjet kryesore të cilat do të nënvizoj gjatë vizitës disa orarëshe në Tiranë, në kryeqytetin shqiptar, sekretari i jashtëm i Britanisë së Madhe. Një nga çështjet e cila pritet që t'jap mesazhi sekretari jashtëm ka të bëjë pikërisht me drejtsinë. Britania e Madhe pritet që të zhvillojë një program për të mbështetur gjyqtarët shqiptar dhe pritet që të vendosë një ekspertizë nga Britania e Madhe për të trajnuar gjyqtarët shqiptar me praktikat më të mira sa i takon pikërisht ofrimit të udhëzimeve të ekspertëve për trajtimin e pastrimit parave, por edhe rikuperimit aseteve dhe luftës kundër korrupsionit. Po ashtu, pritet që me vizitën ditën e sotme, sekretari i jashtëm i Britanisë së Madhe të shpallë po ashtu një program për të mbështetur policinë shqiptare sa i takon reformimit dhe modernizimit në mënyrë për të luftuar pikërisht grupet kriminale që kërcënojnë jetën e qytetarëve shqiptar, por edhe qytetarëve britanik nëpërmjet kontrabandës qenieve njerëzore, por edhe nëpërmjet trafikimit të drogës. Një tjetër çështje që pritet të përcillet sot nga Cameron në Tiranë ka të bëj pikërisht edhe me mundësin e Britanisë së Madhe për të financuar zhvillimin e hekurudhave në Shqipëri, duke përdorur një fond prej 4 miliard pound, pritet që të jetë pjesë e projektit i cili do të lidhë Tiranën me Prishtinën në dy segmente, së pari nga Tirana në Durrës dhe po ashtu segmenti tjetër që do të lidhë qytetin e Rogozhinës me qytetin e Vlorës. Po ashtu pritet që sekretari jashtëm i Britanisë së Madhe të ketë edhe një takime të rinj tek piramida, do të hapet qendra kulturore e Britanisë së Madhe dhe pritet që pikërisht të ketë një diskutim me të rinj shqiptar, të cilët janë ndihmuar nga Britania e Madhe për çështje të ndryshme duke përfshirë sigurinë kibernetike, bursat që janë dhënë dhe mbështetja për sipërmarrësit, si dhe mbështetja që është dhënë brezave të rinj. Këto pritet që të jenë pikat kryesore të Britanisë së Madhe, por dyshim çështja kryesore e Britanisë së Madhe është lufta kundër emigracionit të palishëm. Një çështje e cila është diskutuar gjithmonë në bisedime dypalshe, edhe në kohën kur kryeministri Rama ka vizituar Britaninë e Madhe dhe ka zhvilluar takime me homologun e tij Rishi Sunak, synimi kryesor i Britanisë së Madhe është për të luftuar emigracionin e palishëm dhe uljen e numrit të shqiptarëve të cilët përmes kanalit të La Manche tentojnë tokën britanike. Këto i do pritet që t'jen mesazhet kryesore të David Cameron në Tiranë, ndërkohë rreth orës 11:30 ai pritet që të mbri në kryeministri për të pritur nga kryeministri Rama e më pas për dënë gjitha mesazhet nga Tirana në kryeministri sa i takon kësaj vizite zyrtare të sekretarit të jashtëm të Britanisë së Madhe. Mirë, Eksula, të falenderoj atëherë për këtë informacion të detajuar për agjendën e parashikuar dhe diskutimet që do të zhvilloj në Tiranë sekretari i jashtëm i Britanisë së Madhe Lord Cameron.